Rob më pjell, shkërdhefsha familja, tha 20 minuta, tha. Jam aty, tha. Heci o çuna, shpërndanja, po shpërndanja marrë se ika, ja qiva motrën pjell, rob te motra. Rob shtëpi po së bon 2000 share, pro. Nënë e motrën, unë e mbylli live-in. Rob shtëpi kam e nëmu deri 20. Në qoftë se s'bëhet, rob te motrën e mbylli. Shive, mone men. Okej, nja. Dy. E krapi e shiat, e s'ma ka hiq. Tre. Katër. Pesë. Gjashtë. Shtatë. Tetë. Po, shifni ju, shifni, 9. 10. 11. 12. Jepni, jepni. 12 e gjys. 13. 13 e gjys. 14. Ca thash 13? 13 apo 14 thash? Hajtë vajkojnë, a zë se thash 13. 14. 15. 16. Edhe 4 herë keni. 16, 16 e gjys. 17. 17 e gjys. 17, 17 e gjys, 18. 18 e gjys. 18 e gjys. 19. 19 e gjys, rëp të motat e mylla, po s'ku i zejnë. 19 e gjys, e 20. Heci share, share, që unë gjithë bashkë, vetëm share, vetëm share. Share dhe like, o Kristo, rëp të mota, mos kanë ngel hatër e plak. Nënë e mot nuk më hakari mu shoku. Rëp të motat, mu është ma dërzu mandatin. A kupton? A ngjove? Hajde në gju. Mu është ma dërzu mandatin rëp. S'ma hakari hiq rëp të motra, që po të shoh duket, po i le pak të komentu ca pa lidhje. Dorëzoje më vëlla se s'më rruhet leshi hiq rëp, ti përballoj vetun. Halo çuna gjithë vetëm me share, share dhe like gjithë bashk. Po hiqi marr pjell motrat. Hiqi si pja u qi motrat në pjell, hiqi rëp qimat mos komentoj pa lidhje. Hiqi si ja u qiva motrat. Halo çuna vetëm me share, vetëm me share, gjithë bashk, përndane ma fort, ma fort, ma fort. Heci. Heci, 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 mos i le me komentu pa lidhje emra njerëz, shkot. As i shefa rëp qimata, fshija mër fjalën, shija motrën. Heci jo çuna, vetëm share dhe like, share dhe like, gjithë bashk. Heci, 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 heci. Po heci burr rasu qiu motrat në pjell, pastroj. Rasu blok, tak, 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 tak. Po lene tash i vari kajnë. Fut ju blok, o vlla, 10 veta jonë ata, rasu blok, qiu motrat, hec. Se vinë me adresë tjetër, rrinë si njerëz mrapa. Rasu blok. Halo çuna, vetëm me share, vetëm me share, sa minuta thuj ka. Të prit taksin është. Të prit taksin është. Halo çuna, share, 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 këtë bërë, gjithë, gjithë. Shpërndani ma fort. Ras ju blok, o vlla. Mos e rruj kajnë me ta, as fshihet fjala, blok. Pam, pam, çojë në pjellë motrës. Hec. Çojë re, blok më vlla ke më të kollajt, a kupton? Pse rri me shakajnë me ta? Rasi më blok shiu rap të shakajnë me ta. Hajde lala, na ikun 10 veta na plasi kari. Uq na plasi kari. S'kena për të pas, a kupton, 10.900 veta, kena për të pas 10.800 veta. Heci çuna, vetëm me share, vetëm me share, gjithë bashkë, shpërndani, shpërndani, gjithë bashkë. Futja blok, rasja, bim, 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 le të ketë 50.000 followers, rasja blok, shia motrën. Ja, ja, futa njënë me qëtu, ja, ja, futa njënë, iku, për në pjellë motrës, sa, iku, e hangër kari. Iku, këtë shumëtit. Heci çuna, vetëm share, vetëm share, për një sekundë, qa thot që kë? Këtë fala nga Altin Doci, nga patrioti jot. Respekt, të fala pash. E ke 2 orë ta shkruaj shive motrën. E mbylla këtë live-in ja shiva rëp në pjesë po më hakari fare. E mbylla live-in ja u shiva motrat ju komentues rëp qima. Ja u shkërdheva motrat e rëp të familjen. Mbyllja u komentet fare, mbyllja u komentet. Mbyllja trim pa komente, vari kajnë. Mbyllja u komentet. Mbyllja, mbyllja këtë, mbyllja, mbyllja, mbyllja trim pa komente, se ikin vetë rëp qimat. Ikin vetë e vinë pastaj kur çohen pjellin. Rëp qimat se na qanë kajnë matër qimat. Rënja e mirë si u shiva rëp.